Unë të shatik janë për lavapjata, për ata që kam punu në Greqin, ata kam patë. Po nuk e isha mirë me anglishtën. Ti konkurove, pyete aty? Konkurova, po nuk e më pranoj, se këta do të dishtë gjënë. Kualifikoj? Anglisht? Anglisht, për. Qëfar të kërkoj tjetër? O se që, anglisht, ta. Ditë flasisht ekonomikosh me anglishtën, ta. Se do të flasisht me ata që ndërë, ta, ta. Nuk e fitan. Guzhinjarë, gudepis guzhinjarë. Ku? Ku të shohim e ka zyre punësimit, shohim. Ti ke bërë shkollë për të? Ja, do të vazhdoj kurs. Edhe pastaj shohim. Profili im është ndërtimi. Ndërtim. Në kësht? Kam interesohem sot. Ke dëgjuar këtu që... Pa kam dëgjuar, së është në gjë e kej që kam marrë të interesohem. Ke punuar jashtë? 12 vjetë në Greqi. Po tani? U këtëra në Shqipëri me shprej se po bëhet ma mirë, po... Dhe nga që ishte kesh? Normalisht era kriza. Tani, je në punë, je pa punë? Nëse du mund të shkoj prapë, po prapë është, të më dhënë është të vështirë. Në Greqi nuk, akoma nuk ka marrë vetë. A ke një profesion, a je kualifikuar për ndërtim? Për, kish... Jo, të thjesht nga ana praktike në kam punuar, po teorike jo. Unë nuk kam ndjekë shkollë, masë edhe për arsyet e migracionit. Ma në si që migrova, u futa në punë dhe kam punuar. Dhe sa jemi pa punë, për punë kemi ardhë. Qëfar mund të bësh ti? Qëfar punë e kërkon? Dihet se shqiptari bënë gjithë lojtë punë. Gjithë punë që dalë, taxi driver, thojnë këta. Shofer taxi, ndërtim, gjithë. Qatë dalje, nevoj për punë kemi. Ti ke punuar? Punuar. Ku? Kam punuar 8 vjetë në Angli. U këtheve këtu. A ti qëfar ke punuar? Pa ndërtim kam punuar. Ndërtim. Shpresojnë që mund të marrin? Shpresojnë, me shpresa kemi ardhur këtu. Dëgjuam televizor dje dhe hajtë. Vim pyesim. Po regjistrojmë emrin dhe shohim çfarë bën. Atëherë është një agjenci, Europa Agjenci, në bashkëpunim me ministrinë tonë dhe inspektoratin kombëtar të punësimit, që bën punësimin e qytetarëve shqiptar jashtë vendit. Tani nuk kam emigracion, po punësim me dokumentet të rregullta. Që do thotë që ne vëmë në bashkëpunim zyra punës këto agjensit e huaj, vinë kërkojmë punojës në shtetin tonë, edhe në qarkun e Durrësit, sot është takimi që bëhet në qarkun e Durrësit, dhe janë oferta pune nga më të ndryshme, nga shofer taksie, punojës në administrat, agjensi imobilare, këmbim valutor, dhe pagat janë ngërqa të mira, sepse ne i kemi publikuar edhe në rrjetet sociale, dhe shofim sot që interesimi është ngërqa i madhë. Problemi është që duhet të dim nivelin mesatar të gjuhës angleze. Kriteri kryesor? Kryesor, sepse do punoj në një vend të huaj. Duke mbetur tek interesi, çfarë kategori e vini këtu? Si do të lajmërohen këta në zanë këtu e sëse jo? Kush i intervjiston? Atëherë, sot është intervista e parë që ato në bazë të formimit që kanë japin intervistën. Në rast se e kalojnë këtë fazë... Nga punoj nga specialistët e zyrës punës? Jo nga specialistët e zyrës punës, por është Europa Agjenci dhe një përfaqësues nga Emiratet e Bashkuara që është intervistën. Komunikimin e bëjnë në gjuhën angleze, jo në gjuhën shqiptare, gjuhën shqipe. Bëjnë në gjuhën angleze, dhe në kalimin e fazës parë do t'i kërkohet CV-a, fotografi, janë disa faza, është faza tjetër për të kaluar në tej. Ku shkojnë për të punësuar këta? Katar, Dubai, kjo Europa Agjenci, fazën në janar me Sadion, ka bërë edhe rekrutime jo për jashtë vëndit, po edhe për brënda vëndit, ku kjo është faza e dytë që bën edhe punësime. Nuk e filluar nga Gjermania, Katari, Dubai, Danimarka, që punësohen. Në fjalë, po shkojmë drejt asaj që thashtë në fillim. Emigrim të lishëm, punësim i lishëm,
jo emigrim të shqiptarëve në mënyrë të paligjshme. Faleminderit. Lutem.